se vini në emisionin satirik investigativ Xhadat, edhe më të televizion në orën 20:00 nga ëna në të premte. Mund na ndiqni çdo mbrëmje, mund na ndiqni edhe në YouTube, sepse menjëherë pas transmetimit emisioni hidhet edhe në YouTube. Gjithashtu, materialet më pikante mund t'i ndiqni edhe në Facebookun e Mocë në televizion, gjithashtu edhe në Facebookun e emisionit investigativ Xhadat. Ke gjë tjetër për të thënë? Jo, asgjë, Shokofiori, i përmblodhet të gjitha, tani të futemi me këmbë në politikë siç bëjmë për herë. Do tani si pak ndryshe. Vërtet, jo se nuk me hy politika. Vërtet? Sepse ti e di që jo, pak këngë pa valle, politika hyn edhe aty ku nuk duhet. Aty ku nuk hyn mjeku, hyn politika, Shokofiori, ja të lidhemi. Sot ishte një ditë te jetë e rëndësishme për maturantët, sepse kanë dhënë provimin e parë. Bravo, bravo, suksese! Provimin e gjuhës së huaj. Aman, lutem mos ma kujto gjuna huaj, Shokofiori, se unë kam qenë nyl në gjuhë të huaj. Nyl apo nyl? Nyl, Shokofiori. Pastaj nyl, Shokofiori. Po pse nyl dhe jo nyl? Ashtu e the mua me Shokofiori, do ta thuash nyl ti thuaj se do të thuash. Ke jetën tënde. Atëherë Shokofiori, mua nuk më pëlqejnë këto provimet. Më stresojnë shumë. Me thënë të drejtën, Shokofiori, unë deri në klasë 3 kam mësuar se mësova të mbledh, mësova të shumëzoj, mësova të pjestoj, e çam duhej më shkolla mua, unë bëra shkollën e jetës. Po, ndonjë gjuhë të huaj edhe mund ta kishe mësuar në jetë. Jo, nuk e dua, Shokofiori, se shpesh më kanë thënë, që kur nuk më kuptonin Shokofiori, më thoshin, pse flet gjuhë të huaj ti? E kam patur të lindur më gjuhën e huaj. E ka kuptuar Rozi, ti jeni i bindur zoti kryeministër. Por ti nuk je një shembull i mirë për të rinjtë sotëm, sepse të gjithë duhet të mësojnë sa më shumë gjuhë të huaja. Po si. Sepse jo vetëm që është kulturë, por mbi të gjitha. Vjen dhe në një telenovelë, Shokofiori, dhe i kupton më mirë. Wow, me këtë filozofinë tënde, po nuk do bësh hajër. Po pse më? Ta siguroj unë. Në rregull. Por të dashur prindër, bëni mirë që t'u thoni fëmijëve tuaj mos ta dëgjojnë Rozin ose në rastin më të mirë tu thoni që Rozi bën shaka. Dishi shumë Rozit, se ja ku është, duat të kiste uve. Bën shaka. Moj, ca gjëra ndodhin edhe rastësisht, për që të me rjedha, por e mira është që të studiosh, të punosh, të sakrifikosh, dhe mbi të gjitha. Të jesh talent mbi të gjitha, duhet jesh talent me Shokofiori, duhet jesh talent. E po, si thonë, një talent edhe nënt punë, që të bëhen 10, por të mbetemi tek provimi. Ha, merrite provimi, ha. Ka uruar se ti ndaj edhe ke krijuar fobi ndaj provimeve. Kam përshtypjen se nuk të ka uruar ministri i arsimit i aso kohe. Të të thosh të suksese. Jo, s'më ka uruar. Jo. E ndjeja, ndërsa sot nxënësit kanë shkuar buzagaz drejt provimit të parë të maturës. Ashtu, sepse kishin bekimin, kishin marë uratat. E kuj do thua shti? E ministres së arsimit, e cila jo vetëm i uroj suksese, por dha edhe këshilla. U të bëni zgjedhjen përveç prirjeve dhe pasionit tuaj, konsideroni edhe ato programe për të cilat ka nevojë tregu i punës dhe zhvillimi i vendit. Që janë? Me qëllim rritjen e mundësive të punësimit në të tërë. Sa bukur? Infermier. Po. Mjek. Se ka nevojë Gjermania. IT Shokofiori. Pa tjetër, ka nevojë Evropa për profesionist, për profesionist. IT Shokofiori për gjithë. Mbi të gjitha ka nevojë vendi ynë. Që ju të jepni maksimumin tuaj. Po. Dhe në fund mos harroni. Që? Ju lutem respektoni rregulloren gjatë provimit. Jo vetëm për veten tuaj, por edhe në respekt të shokëve, të shoqeve dhe të gjithë maturantëve të tjerë. A, do me thënë, Shokofiori, mos kopjoni, pra ishte i qartë mesazhi. Jo, nuk ishte i qartë, do me thënë, zonja ministre, nuk do që unë të ndihmoj shoqen e bankës, po unë i kam shkruar këtu te kapët me gjitha shikore. Ose, kopjo. Por me stil. Me stil. Po me stil, pra me stil. Me stil balkanesk, Shokofiori. Dëgjoj deri në fund. Të dashur maturant, ju nesër keni provimin e parë të maturës. Asnjë lëshim nuk do të bëjmë në këtë drejtim. Dhe unë nuk mund të rria pa ju përcjell një mesazh mbështetje dhe urimi. Duhet jeni më shumë optimist. Po shoqërinë tonë si djalin një kuadri, si djalin një punëtori janë një lloj. Sidomos ju që do të studioni këtu në Shqipëri. E pra në universitet shkoj ai që e meriton. E di që keni punuar shumë, por besim edhe tek procesi. Pasi dhe ne kemi punuar fort. Rritja e nivelit shkollës është e pashkëputur nga rritja e nivelit të mësuesit. Këtë duhet ta kuptoj mirë të gjithë. Do t'ju këshilloja që të punoni të qetë dhe me besim në vetvete. Jam të ri, të papjekur. Ne si prindër shqetësohemi shumë, më kuptoni drejt apo jo? Gjithçka
që ju të jepni maksimumin tuaj. Atë dëshirojmë edhe ne. Suksese dhe shumë bërësi të gjithve. Po, vari gishtin kokos. Sa në matur nuk bëhet çaka. Faleminderit për këshillat e dhyra, zonja ministre. Sidomos ju, që do të studioni këtu në Shqipëri, duhet jeni më shumë optimist. Sepse cilësia e arsimit të lartë në vend, fal procesit të ndërkombëtarizimit, po rritet çdo ditë më shumë. Jeta e fundit. Kur se jemi të fundit në Ballkan, zonja ministre? Po më mirë do bëhet, moj, se... Më keq nuk ka ku shkon. Ky optimizëm do ta marrin qafë shokufiori. Po pse moj? Ja ta them unë. Ne optimizëm duhet përcjellim, jo vetëm ne. Por ja, për shembull, këtë filozofi e kanë përqafuar edhe rilindasit, që rilindasit shokufiori gjithkanë një prerje. Si si bëjnë shokufiori si, bëjnë, si të qeshur, të buzëqeshur, si po të lugur. Prandaj do mbetem në opozitë gjithë jetën unë shokufiori, se unë bështes. Nuk di të buzëqeshësh. E, shokufiori zdit buzëqesh pastaj. Unë bështes fort shokufiori, njëshi për mua është vetëm Zoti Sali Berisha. Ah! Ja pra, Sali Berisha. Yeah. Dikur nuk ishte kështu, Rozi. Jo më larg se një vit më parë mbështesje fort Zotin Lulzim Basha. Ish Lulzim Basha. Ka qenë thjesht ish me eksa tani. Po tani shokufiori me eksa dhe pi me fund madje ish ka qenë. Ah, tani flaka jote e fundit, me sa duket, qengërka. Jo me mua se un pastaj po e kam një prag aty dhe pastaj po më kalove pragun. E, Rozi e ka një qik zakon, po jam e bindur që me ju nuk do ta bëj, Zoti Berisha. E kam bindje absolute për hir të dashuris që ka për ju. Vdes hir ju, më lëshon shpirti më shon. Po, pra, po. Por, Zoti Berisha është në opozit dhe... Do bëjmë opozit shumë të fort, e? Pa, se vë fare në dyshim. Po, pas korikut. Po, pse pas korikut? Se të nga bashkohet dhe Zoti Meta Shokufiori. Ha, njerë, ha, si i keni planet ma thua e pat. Shokufiori, se që pati... Zoti Berisha në përzjedhjen kur u përzjot presidenti i ri. Po, të shturën e kaluar. Kur firmusi Zoti Meta. Dekretin. Dekretin. Po? Zoti Sali Berisha, sikur ngeli hatri mu duk sikur filloi pak sherr aty brenda. Oh! Jo, si oh, po pra po. Ha moj, i di kërket ti këto. Zoti Berisha ka një arsyetim nga presidenca se dekreti është hartuar në Tiranë dhe shkrimosur në Stamboll, do an Kimoni. Ai më ngjau mua eksakt me më rikujtoj Ali Pashën. Urdha. Trupin në Janin, kokën në Stamboll. E tha pa gabim. Dhe nga kjo, e tha pa gabim. Kuptove. Lupafshëm, e tha nga kjo, gabim. Kuptove, Rozi. E ka kokën në Stamboll, trupin në Janin, ja ndryshoj vendet, po s'ka gjë. Po mirë, pra mirë, dhe ti kuptove që që do hysh erë shokufjori, dhe kam frikë shokufjori, kam një frikë shumë të madhe, se mos na dalin ato fjallët e tua. Vazhdoj me dashuri dhe pa xhelozi. Po, pa tjetër, cilat janë fjallët e mia, se asë nuk i mbajmon tani, që kam thënë? Shokufjori, që mund të rrim në opozit dhe në vitin 2037. Po, ti jesh e bindur, që Zoti Berisha me Zotin Meta nuk kanë asë një loj që fëmbetje e... Asë një vetëm që fëmbetje që kam që do doja që ta kishte shty për raundin e 4, raundin e 5 dhe shanset për një dështim të raundit 5 nuk ishin të vogë. Ja, pra kaq, ishte kaq, ishte një si tip, as incident nuk mund t'a shuaj, më ishte si një shkëndi për plasje, po nuk ndodhi asgjë. Po jo, po jemi ne këtu, jo, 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 po ku e lëu Zoti Berisha? Miq të mirë, dhe si që thua ti, pas korrikut, do bën opozitar shumë të fuqishëm shumë fjallë. Por llafet dolën, me thënë të drejtën që u prishën me njëri tjetrin, pati nga ata që dhe u gëzuan, than, a, po ishin të ndarë, nuk ka më opozit. Madje Ari, u shqetësua aq shumë, sa shkoj sot herët në mëngjes për të pyetur deputetët, mu qa ka ndodhur, ishte e vërtet... Ajo, shkëndia që ta shokufjori, apo kot, ishte thjesht shkëndi? Me të drejten, i pyeti trot qfare, pse jam prish? Qa sheri kam pas? Berisha me Metën, ha, pse? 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 Po pse? Folur pse ta. Kam një pyetje etike, pse jam prish Berisha me Metën? Apo janë thjesht lafe, se ato publikisht kanë dalë të dy dhe thonë se janë mirë e bukur bashk? Gjithsesi, ta bëjmë dhe adeti se mos i marim sysh. Pse janë prish Meta me Berishën? Ku janë prishën? Apo janë lafe? Janë si mishi me kockën edhe, është martes politike e fort. Pse është prish Berisha me Metën? Ua, qa pyetet vështira bërë dhe tjo, mërë edhe, po pse nuk pyet Berishën tjo se Metën? Duhet pyetës, realisht duhet pyetës Berishën dhe Metën. Shko pyet Berishën dhe Metën. Pyti. Nëse jam prishu, pyti në ata që më pysni mua, unë se jam arbitri. Po pëse s'kemi halë e tira në...
pse jam prish Berisha me Metën? A, pyetje e vështirë. Shumë pyetje e vështirë. Po pyeti më një herë, ta merr mundimin pyet. Pse u prishën? Po kush ka ndallafën, nëse di. Do qetësohen, do punojnë prapë. E do prishën prapë. Keni informacion të gabuar, është një ngjarje që nuk mund ndodhi kurrë. Berisha me Metën janë prishën me njëri tjetrin? Ti sot flet me babin, nesër ditën tjetër me mamin që s'i e flet, nuk i flet me gojë. Këtë gjë e ti pastaj. Pse janë prish Rama? Rama, jo Rama, Berisha me Metën, po Rama pse e futa unë? Pse janë prish? Se ti... Se kam i den. Pse janë prish Berisha me Metën? Kusht ta që janë prish? Ku ndër të lafe këshu lërë të poshtë? Ha, rrëmë jemi. Ska shansë. Nuk besoj. Ma se do në lafe, si kur, hatër mbeti e këshu. Po të shëteme janë shpifje, të shëteme. Janë shok, dhe me thëmë. Po, unë besoj që në opozit i bashkoj i njëti qëllim për të rëzuar Edi Ramën. Këtu jemi. Besoj dy nuk mjaftojnë për Edi Ramën, duhet dhe në një i tretë. Sot kam një pyetje etike. Pse janë prishur Berisha me Metën? Kjo ishte pyetja etike? Ti e shumë se sa kaq. Po Loshi, tani gjeti Loshi. A, Loshi, me pëti flasik Loshi. Ja një minutë se është një djallë me... O Loshi, o jullë bote. Berisha dhe Meta, pëse janë prishur ato? Kushe janë ta? Ti ku e di që janë prishur? Po me që është shbiri lodhe i qikës të përjetë në njështë. Në lafe merë. Ja, më nuk e besoj. Nuk janë prishur. Ka ndalë të lafe këshu? Jo, nuk e besoj të janë prishur. Një pytje etike, Berisha me Metën, pëse janë prish? O që i ka shumë jetike. Faleminderit shumë. Ja pra, që na i dhatë përgjigje. U qetësove. Kësaj pyetje shokufiori jetike. Por nuk ishte asgjë për t'u shqetësuar, vetëm ti, nga që mendon më shumë se ç'duhet, ose e shqetësohesh më shumë se ç'duhet, fillon dhe pyet këdo. Jam prishur, jam prishur, a flasin, a s'flasin, a shkojnë mirë me njëri tjetrin. Atyri, çke, aty më ri, sepse unë jam qytetare, po, dhe si qytetare, unë kërkoj publikisht tani që Ari me tani të dalë dhe të pyet si qytetarët. Po ka dalë, më i ka pyetur edhe qytetarët. Po të shohim, çfarë ftoje është, është në bronshita, është në efella, me zotit Meta dhe Sali Berishës. Nëse ti nuk bindesh, po, dëgjo, se tani, si shumë, po, si shumë erësh me lafete. Jo, unë, po, se pas kam punë tjetër unë. Ke gjysmën e emisionit, ke gjysmën e emisionit që më thua janë prishur me njëri tjetrin apo si janë prishur. Ndërkohë që është e qartë si kristali që nuk ka asnjë lloj qefmbetje, nuk ka asnjë lloj konflikti, nuk di se çfarë do ti më shumë që të bindesh. Gjithsesi, do ti dëgjosh dhe qytetarët. Dëgjoje. Ka lafe që Berisha dhe Meta sikur janë ftohur një çik me njëri tjetrin për shkak të presidentit të ri. Po shqiptarët, a dinë gjë? Meta me Berishën sikur janë ftohur çik me njëri tjetrin. Kemi tasëm në behar. Po se dim tasi që do kemi gjizje, do kemi pa tjetër, por nuk e dim se kush do jetë babaj dhe kush nëna. Jo ma to përqafohen në puthën njëri me tjetrin. E puthën. Nuk prishën ata, jo, mos kemë rak, i kanë nazë ato gjëra ata. Nuk prishën ata. Jo, mos. Për politikë kanë pyetjen. Në pal Albana. Puna është këtu që Berisha dhe Meta sikur janë prishë me njëri tjetrin. Po shërësi ka, rëndësisht për është që Shqipëria është në nivelin zero. Meta dhe Berisha sikur janë ftofi çik me njëri tjetrin. Ngrohen prapë ata. Atë punë kanë bërë ata, njëra shumë. Presidenti i ri është njëri i Metës, ai e bëri shef shtabi. E prandaj e firmosin tërsi. Kështu që çdo gjë shkon sipas planit. Berisha dhe Meta sikur janë prishi çik me njëri tjetrin. Për këtë punë e presidentit pra, sikur janë gjel hatri. Më thoni që nuk do ta prisni këtë? Jo, nuk do ta pres, ta premtoj. Atëherë babai im quhet Bajram. Me emrin e babait tim është çik e vështirë me shkuën bëj ju grupi trinjve, ndërsa me emrin e djalit tim që është Harald, ju e keni shumë të kollajshme me shku atje. Do më thush. Haskete, sa da. Berisha dhe Meta, si ku janë prishit qik me njëri tjetërën. Falemderi që më intervistan. Unë në qojmë më gjestën, falemderi të zotë që qova sot. As duha të di kush është ky Sali Berisha, apo kush është ky Ilir Meta. Me gjitha të, unë them se duhet i respektojmë. Se përderi sa janë vendosur atje, i ka vendosur dikush me votë. Dikush do jetë aty më brenda. Po duani vetë do duani familje tuaja, o miku im. Mos ki frikë vdekja se do vdesur. Por jeto, se pra të vdesësh.
jeto. A kam mbyllën më të burë. Bravo! Ja pra! Bravo! Edhe qytetarët shqiptar janë të bindur që nuk ka asnjë krisje në marrëdhënien e Zotit Berisha me Zotin Meta. Pa diskutim, vetëm Rozana Radi i diskuton të këto gjëra, Zoti Berisha. Jo, me isha e shqetsuar. Edhe këtë gjë e qartësuam. Të them diçka? Sepse, çfarë do thuash? Shoku Fiori, jo, nuk do ja u them juve, Zoti Sali Berisha ju admiroj. Wow. Jeni i shkëlqyer. Nuk the as gjë të re. Jeni guxim, i merrni ato vendimet, nuk e di, ju adhuroj për njeriu që jeni që i shkoni punëve deri në fund. Pastaj në parlament, Shoku Fiori. Ke shkëlqyer Zoti Berisha? Sot? E bëri, po sot e bëri Zoti Ramën të flas me vete. Unë pëlqej shumë pjeshkët. Ndaj edhe Rozi ju komplimenton kaq fort, por po tregohesh shumë e njashme në emision. Pse më çka? Dhe le të jemi njashme, le të jemi njashme, ja po e them këtu në shesh të grave dhe të burrave, Shoku Fiori, Zoti Sali Berisha, jeni i papërsëritshëm. Ever say never. O Zot, o Zot, o Zot, të shohim një herë çka ndodhur sot në parlament. Si e shkruaj. Asme. Rreziku më i madh i një vendi është në shtypjen e lirisë së fjalës. E kjo sjell violencë. Shteti nuk është vetëm për taksa e ushtarë. Ka përgjegjësi. Fiori, a, të thash e vërtet, është karizmatik i madh shumë. Shkem publicitet më mirë, publicitet. Më përqen publicitet. Shumë. Po ai ka gjithçka. Hey baby, you can be my girl, I can be your man, and we can pump this jam however you want. Hey baby, pump it from the side, pump it upside down, or we can pump it from the back and the front. Hey baby. Në studio për të shkuar direkt në Laç. Pse? Çfarë do bëjmë Laç? E diti nëse ka spital Laçi apo jo, apo s'të ka interesuar asnjëherë? Nuk kam smur në herë në Laç, Shoku Fiori. Dhe mos u smur shkurr. A të lumtoja. Por në Laç jetohet dhe ka plot qytetar që kanë nevojë të marrin shërbim spitalor. Ku e marrin? Ndërkohë që nuk e kanë, sepse spitali Laçit, që pas tërmetit të nëntorit të vitit 2019, ku u dëmtua dhe u vendos që të rindërtohej, nuk është ende gati. Ka dalë disa herë kryeministri Rama, më pas zonja Manastiliu, ministria e shëndetësisë, që kanë dhënë edhe afate. Madje Rama guxoi dhe tha me bindje në dhjetor të vitit 2019 që për 6 muaj, pra deri në qershor të 2020-s, do mbaroj. E kemi të përfunduar spitalin e Laçit. Po tani pastaj tha, ja dhe një qikë, presim si dhe pak fare. Si brer, po. Pastaj doli zonja Manastiliu, ministria e shëndetësisë. Do presim dhe pak fare, fare, në 2021-in. Më pas, u pritëm shumë, ka prap pas, pra një premtimi parë, premtimi dytë, premtimi tretë, premtimi katërt, premtime. Kemi mësuar këto me premtime. Po, doli në fillim të 2022-shit. Aman, tani tha dhe pak prapë. Unë dy muaj, shta, kemi kry me spitalin e Laçit. Dhe po t'i referohemi fjalës së ministres, spitalin e Laçit duhet ta kishim të përfunduar në mars të 2022-shit. Duhet të ishim shtrirë për të shëruar, jo për të smurur më keq. Do t'i dëgjosh premtimet. Po dua. Se ti mendon që unë edhe egzageroj ndonjëherë. Jo, besoj Shoku Fiori se u mësova me premtimet. Nuk egzageroj kurrë. Tërmeti i 26 nëntorit të vitit 2019 nxorri jashtë funksionit spitalin e qytetit të Laçit,
Po në ato vit, në datën 14 dhjetor, ishte kryeministri i vendit Edi Rama, i cili premtoi se spitali i ri që do të ndërtohej, do të ishte gati në qershor të vitit 2020. Deri në fund pranverës, do të jetë një spital i ri. Besoj. Po ja, edhe deri në qershor, po them, po doan 6 muaj të parë besoj ta mbyllim. Në fakt, ky premtim nuk u realizua, pasi punimet për ndërtimin e spitalit nisën vetëm në shkurt të vitit 2021, ku gjatë inspektimit të punimeve, kryeministri i vendit së bashku me ministrin e shëndetësisë Ogerta Manastirliun dha një afatëri. Ata than se spitali do të përfundonte për 4 muaj. Kemi filluar tashmë prej 5 shkurtit punimet për ndërtimin e spitalit bashkiak të Lacit. Që në momentin që filluam punën për të ndërtuar spitalin e ri, morëm dhe një model që duhet jetë një spital bashkiak, duke parë edhe prirje demografike, por në të asu edhe nevojën për shërbimet bazë. Duhet punoni 24 orë, me 3 turne. Me 3 turne. Që të mbarojmë, që të mbarojmë për para afatit. Edhe është e mundur. Edhe pas 4 muajsh, spitali ende nuk ishte përfunduar. Së fundmi, ishte ministra Ogerta Manastirliu, e cila në janar të vitit 2022 dha një tjetër premtim. Spitali do të jetë gati për 2 muaj e pak. Besoj që dhe ne në 2 muaj e pak, ne do të arrim që ta konkludojmë këtë projekt. Pra jemi në fazën tani ku po bëhen instalimet elektrike dhe hidraulike, apo jo? Dhe ndërkohë muratura. I të gjojë premtimet, atë fash! Atë fash! Po zoti Rama tha, ta bëj model ta, po ne do shkojmë... Që modelin, se më të modeli, që ha modeli? Jo, jo, ju fat, do ta bëj model, jo, jo, kështu fat, nuk ka fajrosi këtu. Po, ju lutem shumë zoti Rama, kështu tha, do ta bëjmë spitalin model. Shkojmë ta shkojmë pak modeli? Me siguri ka mbaruar, modeli ka mbaruar, sepse po t'i referohemi edhe njerë për e përsëris fjallës së zonjës Manastirliu, spitali, me siguri është gati prej marsit të 2022-shit. Po shkojmë shtrimi! Të shojmë pak që modele kam bërë. Jemi në qershor dhe kemi ardhur në spitalin e Laçit për të parë nëse është gati për t'i shërbyer qytetarve të këtij qyteti. Kjo spitali i ri i Laçit? Ky është, një inxhinieri, firmës që kemi ndërtuar. Ai kemi bën ndërtimin. E kuptoj. Ka mbaruar spitali? Si spitali do mbaruar vetëm se nuk është lidhur korrenti. Nuk është lidhur korrenti. Ja sa gjëra të vogla që po bëjmë. Do të thonë këtu duhet lidhet korrenti, po tjetër çfarë ka mbetur për të bërë? Po ishin gjëra s'ka asnjë gjë për atë. Absolutisht, siç e shef, këto vetëm këto tavolinë punës e imja. Ai kuptoj, po kur do të jetë gati ti gjë? Që kemi ngel në pa e dërzu për efekt korrentit. Jo, për atë qërti që i përket është rejës, të jorën, se po t'ishte jorën e këshmë lidhë. Vizitat bëhen, spital që më ushtru e gjak të s'ka. Spitali është atje, atje nuk është rëvullu spitali akoma. Kanë gjitha kushtet për të ofruar të shërbimin e dur? Qërë kushte shkanë? Skanë? Skanë, eko zemre nuk ka që është kërësurje. Vetëm shiritin edhe matë shiritin. Po, analizat bëhen atje tek pashku më shullas. Analizat e gjitha. Njerë për njerë kemi gjithë shërbimin aty në hyrje të Laçit, është janë bërë gjitha për vizitat, për gjitha dikasteret, edhe aty kemi gjetur shërbim njerë për njerë, desa të përfundojnë spitali Laçit. Aty shkoni momentalisht, po a i kanë aty të gjitha kushtet për t'ju shërbyer si ç'duhet? Nuk bëhet fjalë që nuk janë kushtet, po nga halli njerë për njerë kemi zgjidhur problemin. Kjo çështje e hallit. Po çfarë mund të bëni aty? Bëni analiza, çfarë bëni? Po aty bëhen vizitat, për specialitete shkojmë në Lesh, se Leshën kemi më afër dhe atje shkojmë. Aty dhe rrëmë? Po. Po ju duket e abishme që spitali nuk është hapur ende, së shpremtuar shumë herë që do të hapet? Premtimet janë të shumëta, po... Nuk kanë ardhë akoma pajisje. S'kanë ardhur pajisje? Jo. Shërbimi bëhet edhe pa qenë këto, po nuk bëhet në cilësin në të gjitha, përderisa s'ke shtretë, ku da bëshë.
Po është ngarkes si në Kosto dhe në Kopë për qytetarët që të drejtohen në qytete të tjera për të marrë shërbim? Shumë është ngarkes. Shumë është ngarkes. Problemi është sepse ku i vjen ndihma e parë shpejt njeriu, i vjen aty ku është më afër. Se ke deri që shkojnë lesh, a shkon tamam apo shkon i vdekur. Kjo është e keqe kësaj punë. Jemi në Qershor dhe situata është kjo. Skela. Që shojmë pas krave tanë. Ha, pra nuk pas kër ka përfunduar ende. Po, e di pse s'ka apo përfunduar. Apo do jetë modeli kështu. Është model amerikan. Është model, ha? Është model amerikan, shoku Fiori, po ndoshta unë them, e mendoj unë atë mendjen time. Ende asgjë gati moj. Po unë them me mendjen time shoku Fiori, po do të më dëgjosh që ndoshta kjo ministria e shëndetësisë me shoku Fiori. Po më çdo të thuash, shpejt se koha televizive kalon. Do të kapi një tender shoku. Për çfarë moj? Për çfarë? Për të marrë këtë ikonë e zemrës sa në një aparat tjetër, aku i diet. Aparatura. Shishi, të paska shkuar mendja deri këtu, ha? Deri këtu shkova, më te nuk shkoj dot. Ka një kosto që ty nuk ta rrok radakja. Po, pra, po. E pse marrë tek e fundit zoti kryeministër edhe ata tenderat që thot Rozi duhen bër, se do bëhen patjetër moj, se kërkon aparatura spitali. Po kur do të bëj unë, ti do të bëj tenderat. Ku dimë ne po, vetëm pra tenderat të rast i bën? I bën Ministria e Shëndetësisë. Po ja, pra kaq është fare thjesht. Tani gjërat e devonohen pak. Por e rëndësishme është të bëhen. Do të thënë, sa kanë kaluar? 2 vjet, 3 vjet. Po, nuk është fundi botës me Rozi. Po, nuk presin smundjet me shoku Fiori. Po, nëse ja, një vrapele e kanë spitalin e Lezhës, po nëse ka shumë punë spitali Lezhës, vinë në Tiranë, e rëndësishme është që spitali Ilaçit do të bëhet model film. Tani, ti thua me atë tënden që qenkër ka punë... Tendera, shoku Fiori. Ti the, unë nuk di gjë. Jo, me sta shumë, e mendova. Por ne pyetëm dhe në bashki, si ka mundësi aman. Që nuk është ende gati spitali Ilaçit. Se, me thënë drejtën, po t'ishte gati, e disa inaugurime do ishin për deri tani, moj. 20 shrita dhe shqipre. A ishte mira na qofshin ne edhe banorve t'Ilaçit. Në spitalin Ilaçit, përsa i përket anës ndërtimore, është përfundimi, thjesht po bëhen arredimet të fundit të terrenit të jashtëm, por objekti është përfunduar tashmë dhe pritet vetëm mobilimi i spitalit me pajisjet mjekësore, gjë e cila si nga ana ndërtimore, por edhe nga ana pajisjes, njësi zbatues është Ministria e Shëndetësisë, dhe presim nga dita në ditë, shpesoj shpejt në bas komunikimeve edhe zyrtare me Ministrinë e Shëndetësisë, që pritet këto ditë të bëhet edhe mobilimi për të bërë të mundur edhe hapjen e spitalit të ri të Ilaçit. Bas komunikime me firmën ndërtuese dhe kontrole që ushtron zyra e urbanistikës pranë bashkisë, janë përgatitjet e fundit të lidhjes energjisë, është bërë lidhja e ujit të pishëm dhe faza e ndërtimit, do të thonë gjithë objektin nga ana ndërtimore ka mbaruar. Donim të dinim pse është vënuar hapja e spitalit. I gjithë procesi i rindërtimit ka kaluar në për disa etapa ligjore, ka qenë një proces jo i thjesht për të menaxhuar, por këtë më mirë mund edhe Ministria e Shëndetësisë për arsyen e zbatimit të projektit, hartimit të projektit nga Ministria e Shëndetësisë, procedurat tenderuese për zbatimin e projektit, si dhe ndjekjen hapas hapi të kësaj, besoj Ministria e Shëndetësisë mund të javë një informacion më detajuar. Mund na thoni një afat se kur mund të hapet? Po, sipas komunikimit thash zyrtar me Ministrinë e Shëndetësisë, është në procedurat e fundit të mbylljes së kontratës për mobilimin. Duke qenë se spitali ende nuk ka përfunduar dhe nuk është i gatshëm për të pritur qytetarët, donim të dinim ku e marrin momentalisht qytetarët shërbimin mjekësor. Po, shërbimi mjekësor merret në një ambient ku është marrë nga, po nga Ministria e Shëndetësisë, një ambient i përshtatshëm, këtu po në qytet, një ambient me qira, po ofrohet i gjithë shërbimi spitalor, kryesisht më shumë urgjenca pasi ambientet nuk janë të mjaftueshme për shtrime për tjera, por i drejtohemi spitalit të Lezhës, por edhe Tiranës, kur kemi raste që duhet trajtohen më gjerë. Shpresoj janë ditët e fundit për inaugurimin e një spitali model bashkiak dhe do të jetë është spitali i parë model që do bëhet spital bashkiak. E dëgjove
kryetarin e bashkisë të Kurpinit. Po, e pesi thashë Shoku Fiori, duhet të interesoni te Ministria e Shëndetësisë. Po, e tha, e tha. Doli fllafi im Shoku Fiori, që tendera do bën Shoku Fiori, po bëjni o Ministria e Shëndetësisë. Po, mirë, po. Bëni pak më shpi, më shpi. Ha, pra, ha, ha. Të doli fjala aty? Më doli, më doli. Po, pra, po. Por afat nuk jep më askush, sepse e din që po dhan një afat, ne do shkojmë dhe do t'u zëm derën aty me kamerë. Më mirë thonë, mos na vin më, nuk e dim. Ca gjëra janë të shkruara nga Zoti, mori. Po, po edhe smundjet nuk i dim, nga Zoti i kemi. Ne... Gjithë politikanët janë njësoj, gjithë janë ajtut, gjithë janë legena, gjithë ta vjedhin e tjerë tjerë. Ju e thartë, Zoti Kryeministër, nuk thashtë gjë. Faleminderit që na ndoqët dhe do shkojmë sërish në Laç, për të parë se si po shkojnë punimet për spitalin e Laçit, që ka kaq ko që pritet të kthehet në një spital model, po deri tani kemi vetëm skela, edhe Laç e Tulla. Kaq, faleminderit. Faleminderit shumë që ndoqët. Natën e mirë.